Përshëndetje në zësë dashër dhe mirë se të kohemi. Unë nësë në tali Gjus Sipe, Shpeti Miseni, kurse njësia sotë mësimore karakter dhe personajëve në komedin Kopraci. Orën kaluarë, morën vesh dhe falëm për komedin Kopraci dhe thamë se për orën vazhdim, pra për sot, do të vazhdoj me përshkrimin e karakterëve të personajëve në këtë komedi. Fusha kurikulës, gjuhë dhe komunikimi, lënda Gjus Sipe, klasa 8, mësim dhënës Unë Shpeti Miseni. Rezultatet e të nxënët për orën mësimore janë si në vejem. Nxënësit ditë të dëlloj karakterit e personajëve brenda tekstit, arrin të kuptoj rolin dhe funksionin e tyre në tekst. Kurse për fjalë ky që kemi letërsi, loj letrar, personajë dhe karakter. Njësi mësimore mund të gjenit e klibri Ledzimi klasa 8, faqe 162, botimi i librit shkollor. Nga e gjithë personajët që janë pjesëmarrëse në këtë komedi, unë kam zgjedhur të bëj përshkrimin e vetëm të krye personajët, kurse juaja mbetet ta lexoni atë, dhe si pas një orive tuaja për personajët dhe përshkrimin e tyre, të bëni një përshkrim të shkurtër për se cilin prej personajëve, nga këndë që ju i shihni ata. Kurse unë do të lexoj sot vetëm përshkrimin që kam zgjedhur për krye personajën. Pra Harpagoni është një i pasur francez, por në të njëjtën kohë edhe koprac i madh, i cili përveç paras nuk she asgjë tjetër në jetë, madje as familjen e tij e aq më pak miqt. Ky vezi lig aq shumë e ka rrëmbruar personazhin kryesor sa krijon situatën nga më çesharakët. Por i njëjti, në të njëjtën kohë është i pavetëdijshëm se me sjelljet e tij e veprimet u krijon fatkeqësi dhe të tjerëve. Kështu, Kleanti, djali i tij si dhe Valeri, i dashur i Elizës së bijës së tij, nuk mund të realizojnë dëshirat e tyre. Pra, pengesë në realizimin e dëshirave të tyre dhe fatkeqësi për të tjerë, siç u tha më lart. Për të arritur këtë, ata i rrekën punës për të gjetë thesarët e fshehura nga kopraci Harpagon. Dhe këtë qëllimi i arrin, duke zbuluar vendin se ku ai kishte fshehur thesarin e tij, e ajo ishte hiç më pak se një ark me para e fshehur, pikrisht në kopshtin e shtëpisë së tij. Pra ngjarja zhvillohen pak më gjërsisht dhe pak më ndryshe nga ato më çesharakët, por që të njëjtën kohë personazhin e bëjnë të parehatshëm deri në maksimum. Por ajo që çuditë të gjithë është vendi se ku ky kishte fshehur thesaret e tij, për të cilët nuk dinte të ngopej. Kaq pra për sa i përket përshkrimit të krye personazhit. Pra në ekran shihim në një pjesë skenike nga ajo që luhet e koprat, për kopratin pra, e Molierit, teatri luhetur, kjo skeni teatrale luhetur në Francë, e juaj mbetet ta lexoni dhe po ashtu ta shihni edhe në ekranet tona, sepse këtë drame kanë luhetur, këtë komedi në fakt kanë luhetur edhe aktorët tanë shqiptarë. Ju falenderoj për vëmendjen dhe miru të takofshim.